dëgjohet, lutem. Dëgjoj, këta udhëheqësat e Ludëkys, Pilumirit, Eran, po mundohen me ujnemin rrugë të Rrogovës, ku ende nuk e din kush ka qenë Rrogova, kush ka qenë biografia Rrogovës, që një diplomat i rangut botëror ka qenë. Ata vetëm thonë, ne jemi rrugë të Rrogovës, ku se zbatojnë fare rrugën e Rrogovës, kërku nuk janë heq. Thashtë, edhe Vjoca thonë të ashtu. Unë jam rrugë të Rrogovës. Ta vetëm e përdorin emrin e Rrogovës? Vetëm emrin e përdorin, kurse a dikush ka qenë një tolerant i fort, një njeri aq diplomat i fort ka qenë që s'kemna në Kosovë si diplomate, ende nuk ka lind ai diplomat, njerë ka lind. Su këta muslimat që thonë Hazreti Muhamedi është ka qenë, për ne shqiptarët ai ka qenë, ne. E sot ta thonë ne jemi rrugë të Rrogovës, ne jemi rrugë të Rrogovës, kurse fare nuk i zbatojnë rregullat e Rrogovës. Kërkun hiç që janë. E unë kisha thonë Vjoca Osmani, apet më mirë pi femrës s'kem hajër, shumë më hajër. Po, prap mendoj që Vjoca Osmani do. Po Vjoca më mërmendja është pi femra gjithmonë i thënë te ndjerit Tahir Berisha, s'dia kanë dëgjuar për Tahir Berishën. Thot, e pyesin kur vjen liria e Kosovës. Një njeri pa shkollë e atë ka qenë i mençur. Do t'ju lutemi të derisa nuk shkon femra shqiptare në parlament e të rrej tovolinën aty në padiet ku na rrej tovolinën, ballë për ballë me ta del, atë vjen liria e Kosovës. Edhe ne kishte më thonë, më shumë gati kena për femra. Shpresat po prap tek një zonë si Vjoca Osmani.